Ermonela Yao është kthyer në emrin më të lakuar nga kritikët britanik në faqet e kulturës, mediat prestigjioze si BBC, Financial Times dhe The Independent e rendisin Yahon si artisten me pesë yje që meriton duar tërkitjet e kujdo që po e ndjek në Royal Opera House. Ajo është më delikatja e mundshme për rolin në Butterfly. Sopranot e tjera mund të këndojnë më fuqishëm, por ajo jep emocionin dhe të drithëron. Kombinimi zërit të saj me muzik është një kombinim perfekt, shkruan kritika e Financial Times për Ermonela Yahon dhe rolin e saj në Madame Butterfly. Ndërkohë BBC shkruan se Ermonela di ta çojë publikun deri në lot me performancën e saj, dhe këto e ka treguar që me rolin e saj në Suor Angelica. Yao po performon në Londër në rolin e saj në operën e famshme të Puccinit, Madame Butterfly, ndërsa rolin e saj në shfaqjet e tjera pritet ta marrë sopranoja Maria Martinez.